Orgez Bilbili nuk ka pranuar të flasas në seancën e masës së sigurisë, e cila u zhvillua në spitalin e traumës, vend ku ai ndodhet i shtruar. Seanca nisi rreth orës 12:30 koku në spital, u paraqitën gjyqtari prokurorisë së bashku me avokatin mbrojtës, i cili ishte caktuar kryesisht nga gjykata. Pas kërkesës së prokurorit Petrit Hysi, gjykata ka vendosur masën arrest me burg për Bilbilin. Pas daljes nga seanca, avokati mbrojtës tha se Bilbili është i dyshuar për dy akuza të rënda, ndërsa vetë ai nuk ka pranuar të flasë për shkak të gjendjes shëndetësore. Dyshohet, ekziston dyshimi i arsyesh sepse pas organit të prokurorisë për dy vepra penale, vrasje cilësuar e mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Personi në hetim nuk ndodhet realisht në gjendje shumë të mirë shëndetësore, nuk u shpreh, mbajtje në qëndrim neutral. Orgez Bilbili u arrestua 3 ditë më parë nga një efektiv i forcave shqiponja në zonën e Xhamllikut në Tiranë. Ai ka kërcënuar me armë efektivin, teksa ky i fundit i ka kërkuar kartën e identitetit, por pas kundërshtimit të tij ka bërë që efektivi ta godasë në këmbë. Nga kjo ngjarje u plagos dhe një qytetare këmbësore rastësishme, e cila së bashku me të pandehurin ndodhen jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës.